është zjarri shkaktuar nga shpërthimi një kazani brenda tërmën centralit Kosova A. Por për shpërthimin që Keku njoftoi vetëm pas reagimeve të deputetëve opozitar në Kosovë, po thonë se nuk ka vend për shqetësim. Njësia A4 është ndaluar për shkak të një lidhjeje të shkurtër në kablot e matjeve dhe është kyçur nga puna në mënyrë të rregullt. Ekipet e mirëmbajtjes janë angazhuar që nga momenti i ndaljes së njësisë dhe po punojnë për sanimin e gjendjes. Me qëllimin që njësia të kthehet në operim sa më shpejt, zjarri raportuar në media ka ndodhur jashtë njësisë A4 dhe i njëjti është lokalizuar dhe fikur në kohë optimale nga zjarrfiksit. Për incidentin në Kek, herët në mëngjes, lajmin e bëri publik deputeti i PDK-s, Ferhat Shuala. Sipas tij, lajmi u fshet qëllimisht dhe aty pati gisht vetë partia në pushtet. Tashmë i kemi të njohura gjitha, si më thon, problemet, sfidat dhe aferat shumë të larta korruptive. Njëkohësisht i kemi edhe fal mediave të shkruara dhe elektronike edhe aktorët e njohur dhe ata që parimisht e bëjnë këtë skenar. I cili thash edhe njëherë është i dirigjuar nga strukturat caktura të qeverisë në bashkëpunim plot me menaxhmentin e Kekut dhe me struktura tjera siç është rasti i sekretariateve të lëvizjes vetëvendosje ku ka ndërhyrje flagrante ku edhe i orientojnë menaxhmentin e Kekut se si duhet shkuar në takime me kapel apo pa kapel. Detajet e hollësishme për rastin pati deputeti VV-s, Sali Zyba, ani se edhe në kuvend nuk mbulon ndonjë fushë që lidhet me atë që ndodhi. Kutia e njësorëve është djegur, nuk ka pasur eksplodim. Edhe njëherë, Ferhat Shuala tregoi se me sa padurim i ndërron eksplodimet në përndërmarjet publike, me shpresë se pastaj mund të bërtet. Albini ka fajet, mafia energjetike i ka fajet. I gatshëm që me njerëzit e vetë të prodhoj sabotime të shtetit e eksplodime vetëm për një status në Facebook dhe 10 debate televizive. Në disa mesazhe të publikuara ditë më parë, koordinatorja e komiteteve në vetëvendosje Dejona Mihali fliste në mesazhet e saj me tani ish drejtorin e Kekut, Nagib Krasniqin, duke miratuar publikimin e disa komunikatave publike, e njëherë urdhëronte Krasniqin të mos kishte reduktime.